Përshëndetje, mirëserdhet në It's My Love. Është kjo emisioni i parë i kësaj sezone të rifiluar, i treti në këtë sezon. Sonë të mene analisti Dashi. Dash, mirëserdhe. Përshëndetje, Valan, si e? Mirë, ju? Si po ndihesh? Sot shumë i lumë të nuk di pse. Ja nisëm, ma në fundë. Ja nisëm. Antigonë, si e? Mirë, falëndetje, Valan. Mirë se ke ardhë. Mirë se ju kam gjetë. Si po duket në It's My Love, jem su tash në It's My Home? Së di, nuk ka ndaj dallim, këto është pak më ndryshe sepse këto i analizoj për dashuri, që thot dashi dashuri. Ka shkollë për dashuri? Ka shkollë për dashuri dash për me? Ha? Ka? Ka. Ka shkolla? Me bë analizë për dashuri, ka shkolla, a çysh mund dashuru ka shkolla? Jo, ka shkollë për analizë, a për dashuri? Pa analizë, po, për mund dashuri s'ka. Pas na një shkollë dashuri. Ti ka ndonjë të mësoj, shkoj të mësoj edhe unë për vete. Sa kesh me pas shkollë dashuris me thirë në mledhe të pëndëve. Shabu, valla, s'pëdi me puth, djali jetë mirë. Ha? S'pëdi mi këshyrë qikat mirë, pi këshyrë shtranë. Valla, pi babe se ka. Ka shkollë dashuria, ka. A ka? Jeta o shkolla e dashuris. A, jeta. A, shëpo. Ta është se kështu shkollë. E, vazhdushme aja. Aja është s'nallët kërën e shkollë. Po, dirësa ka jetë, ka dhe dashni, dash. Po, normal. Aja ësht Ka që ke person të natën e mi? Alo, shumë. Ja njëse në analista të fillë, më analizat shkollave të dashuris. Na, është tina mërzit që të pritë kur ponisë me misione, të ashtë unë andikon e mëndësi për presë me folë, disë shka. Më shprazë, me folë. Një kalëzu krejtë që ka ndohë. Qështë analizën Antigonën? Antigonën analizoj një vajzë shumë e bukur, mbretëresh, folë shumë mirë, ja qëllën gjithmonë kur folë. Po ka njëherë gabon kërë folë, kundra meje, po prapë se prapë mirë. Vesh kundra teje? Po, po. Ndikon që shë analizon Dashin? Së din. Dashi ka qefë me thanë që e ka emnin dashnorë, e unë e analizoj Dashin si dashnorë të vërtet. A mos kam qenë asë njëherë dashnorë. E shumë interesantë. Kam drejtë me të analizu si duen. Po, a mos kam qenë. Me që shë ke qenë? Po, dashnorë e ka një kuptim shumë të keqë për sta dhe njësë. Yes, e kem diskutu mo edhe se zonat tja. E kem diskutu, po kanë thonë shumica njerëzë që ti ki drejt, dash. Ti? Po. Dash. Okej, dash. Po bo? Dashnër. Pse mërë kesh dashnër bashmija? Dashnër, a bedim se qka i bjene? E zablat sa në atë kohë ka kënu, unë jam dashnër, ja, në, jote, në, atë, në, mjë. Ide? Unë konë kështon keqë. Se di, unë kam një kuptim të kesh e emni dashnër. Ta është të dikush e ka në ashtet mirë, po unë mendoj që së është kuptimi mirë e emni dashnër. Qështë ki pas qëfën të në gjithë emnin? Fejon, kë fil djali mirë, kë fil fejes. Fejon? Ja, valon, masë shumë të kisha pas qëfën. Valon. Pak ka emna valon, ndëgoj së arë që kanë pru qështu, ka i grim kanë pru. Jo shumë. Së kanë shqit shumë. Emna tjere i pështelin kështu, a emni jam pështelet me flamur. Valon flamur, jam dhe? Valon, në stonë. Për që ato ka pak valona. Valoni është folje, e dashnorja është folje, a është emën? Në bjemër është. Në bjemër është. Dashnor është në bjemër. Dëse e pa tributet një emnit, këtë djallë është dashnor, është në bjemën. Në bjemër bjenë, po. Me gramatiki bjenë në bjemën, më konë. Po mu të më qenë dhe folje. Bjemër cilësor. Cilësus. Ju një publika shka e një se s'pëdi? Folin të shka. Ti, fo, a. Për cilin analist i një ardhë të ti, po të bo? Po statistikës, kjo e ko për meshkuja, e ko për femna dhe buhet një farë kombinimi. Po sa janë, mas i një të bo, ti, fo. Edhe përse statistika, që ka thonë, Alex Fergusoni, mundet me koni femen me minis, po s'dë me thonë që është... Se e ko vish minisin. Edhe është statistika, dhe ajo. Së një që lënë asaj. Alex Ferguson ju mësu me femna me trinir, ka s'ka po minisht për që ata ka ma shembol. Tuta. E di shka e në tutat, po. Me qëtë hargjë ma si e ki mikrofonin dorë, a për në kalzënem një në dhe kush jeti? Me që mu me regje Berbatovci, e këm një farë bagozhit karierës këtë, dhe më thonë me spunta, si në loja e biljardës. Okej. Mirë po, i qëndrej, besnik vetit nuk nëllë në kur, edhe thash dhvi në misionë. Valëm Bobës. Mas e ki karrierën me sponta, a ma shumë ki marakën shko pa në topa? Në stekotër që në përduri. A, dhe me thonë ti me... Dupi në stekotër me rukë
Më shti topin e zim birë. Prej kana vje Recep? Nga Lipjoni. Nga Lipjoni, do t'jesh kandidat në It's My Love? Po. Me gjithë një vajzë bukur këtu? Po ta është se di këtu a e gjeja, në ashtë a e gjeja dhe jashtë emisionit, mirë po ku morë me një emision ku... Po ka vajzë anë emision... Po pretendojna për pule magnetike, mu kop me nej magnet. Po, veç me su kap në pol plus plus... Ja zbën se në ndona e farë graviteti. Po, refuzohet ajo. Refuzohet. Edhe gogja problem. E, Recep, kështu, muin që ka marrë dhe shko ku jetë pi, ashtë marrë me anë se jashtë taftash dimen. Edhe më ka ku jetë që të kunë me anë. Edhe më më qyrë. Në zemjet i kena. Po i kena, kejt i kena në rëtuk. Këj përgatitën ku ka ardhë, mantilin mirë, mes më njërtë, me qebe ku ke pështelë në kry. Qebe në kam kështë të tamën, ty në arusha vë skandinave. Original. Dhe i minus 42, së malëshën tëftit. Ma dhe i në lesh. Veç kur ta në zëj kry dve. Sa vjet i ki? 28 vjeqare. 28. Të rej shumë sukses në këtë emision. Falemderit Valon. Faleminderit këtëve, faleminderit stofit, faleminderit spektatorëve që na përcjellin. Kena më mundu me dhoni angazhim për shikus edhe që... për ambient të emisionit që kena nasi. Uroj që t'jesh një figurë dashur për emisionin, si që kanë qenë edhe plët të ri e të reja këtu, edhe që, se jo, në fund të fundit të dalësh edhe qift nga po, këto. Po qift, këtë në varët është kur plumi, kur të merë qift. Që shti kënojnë adhë na, qiftit. Në regull është... Mos mi kënu mirë, së morëm qift. Shalat manë që ke energji ve qift, po ti gjashë e del. Servis del. Servis del, ti që shki marë energji. Edhe me fëmi, a? Ha? Edhe me fëmi, nuk e di, me veti, me rket, me vjera, me vjerri, me... O, gja shpis, me tërë. E, dash, si po shë kandidatin e i? Po për ngutë si pak, se për momentin hala njësë kanë fillu me dashtë shumë, abedin, se kanë jarë po rëzikojna kur po fillojnë qatë shumë i dashtë publiku kandidat, kur për këndështojnë atë, anë po morën paka shumë edhe natë edhe për ne, për njërë morën natë. Dashtë e ka politikën e fort. Po. Po që se do dikon publiku kësë ja këthen fort. Po. Po mësë me këthy së tani që në morën natë, pse abone, thëjmë, për shemë në nikët, ose diku tjetër. E sot, ua, Niko, këtu është ta? A si online-a? Sot deshta me fol pak, mi dhonë kritikë se më ndodhë që gjithmonë fillim kur po hinë, po vlojnë. Po vlojnë. Po bonë, wow, erdha, unë baj, unë jam, unë kështu, unë solmë. E, po shkojnë si mas interesit dikun, po zbejnë ato farë interesimit e mdoja, e i shok ka për ma shumë tani mes djembe, që shkanë mundësi më rrëkë. Po unë shpesoj që unë me sa kom pa jashtë shumë djali mirë, me të vërtet që kur asë njerë s'ko mujtë me folë në analizë për najtë djallë, s'ko mujtë mi kapë shumë, ama të kë kisha një farë simpatie shumë veçantë, ish i talentun, shije se është i talentun, po dhe shumë i shkafë. Mosë në kombinë me të se dhe në kompenzime dole shina. Jo, me të vërtet po foli që ka del nga zemra. Je shumë i shkafë, je shumë përstëni, po të ashtë të ardhëmën të asho, nëse i ajë që je. Kadal, kadal. Ju e dini që kur të vlën dhe shka gjëgjymi janë alin ploqen pak, se me bo milion me vlu fort shterrat, shtu që baba ka të pullen. Dhe të mjanë alë, mos më shterë. Mirë ka njësë. Niko ka njësë me gjelëzu fillë. Jo, mu sëzë shumë komplimente për dy hyrët e reja. Ende se kemi paraqitur të ditin. Ne, se më falë që më i poshtë dhëtë, ama për një me duken shumë që janë gatë shumë për këtë emision. Edhe përse që kanë mi opë shumë. Urojmë. Antigon, si është Recepin? Po, më pëlqen energjia e Recës, më pëlqen që është ati pikë, nuk është mrena mesatareve të një djali të rëndom që shofim kështë premën me frizurat me maqinë të preme. Më pëlqen edhe stili flokve, edhe stili se si flet, më pëlqen përgjithsi. Në veçantë më pëlqen që është sportist. Sa i përket dashi e livdoj shumë, unë e përdu mi thonë pak për të kritikoj, mës me dalë që për të livdojmë shumë, ma ka dalë pak. Se e kam, vlogin e kam hëgjë, je ka të gjinohë, ta me ka të i vetën, pe komplimentëve. Nuk të binë mësysha, po? Së më binë mësyshën mua, nalët që të dikën. Dhe shkri ka pluma dhe në shpi i kërë përshkan.
A mui më ndi që ka i tha? Pas, po t'i shkrim plumat në shpi kur përshkan, gjinohet për Aljana që shkrim. E ti ku shke? Unë kandidat i ri. Unë jam Arjeli, vinë nga Shqipria, jetoj në Kosovë, po. Jam 26 vjeqar, edhe du me hi në emision. Ka pëlqy, kam po edhe jam ardhë. Ta është e shërë. Si pas bisedave që i kemi pas, po? Të thonë që ka 7-8 mujë që ke dashtë me hi në emision. Po, o, po e vërtetisht. Po që kismeti tash në sezonin e tretë? U bo kismet edhe... Shqipëria këtu vjen nga Fieri? Po, nga qyteti Fieri. Po si është historia jote që jetën në Kosovë që disa vite? Historia është e gotë, po dhe kalzojnë ata në ndërkohë. Edhe ndërkohë do të tregojmë historinë. Ndërkohë do të kalzojnë historinë. Ok, kërësoja njëse me geografi njerë. E gjitha fillon nga një udhtim prej Fierit e deri në Dragodan Prishtinës. Rrugë e gotë. Dënë me u bo i famshëm? Apo ke ardhë me gjithë një vajzë? Apo... Nuk si jam ardhë me atë qëllim u bo i famshëm, se... Po, apo me u knash një mision me shushni të reje? Po, pëse jo mos me gjithë edhe një qik. Pëse mos me gjithë edhe një qik? Po. Ke ardhë në vendin e dur? E vërtet, thash, tek shyrim. Që shkon me jetës edhe vazhdojna. Andikon? Ko kena? Më bëllon, që ka pëm pëlqen veçanti të Arjeli është që kam su dialektin kosovar shumë bukur. Zakonisht i ndigjoj kosovar që përpichen me fol me dialekt Shqipnisa dhe zakonisht dështojnë. Ti e pas kem su dialektin shumë bukur, kështu që... Parinderit. Po më përzionë, se kom shti me fol edhe për prap. Edhe dhe për prap dhe me fol, ke. Për ndryshe duket një djal me energji më të butë pak se Regja. Po e qetë jam, qështë? Shumë i sinqertë, ashtu sa ma e përshtypjen mu. Të roj shumë fatë edhe ty edhe Regjës të dyve, mirë se këmë. Faleminderit shumë, mirë se u gjeta. Dash? Se di, kandidati dytë, më dogët sa të tregu shumë vetë vetën. Është pak ma ndryshe me nëj pej prezentimit që e patë. Po më ndotë, më tregu shumë i lirë, po më dogët është të pak ma i mbëllët. Po e ka morë një lirit madhe, ta është shumë i në tarëmën, po shqyqyr që fjallë t'i kanë gjithmonë, ko morë për vojza, ko morë për vojza, dhe ishalla del deri në fund me luftu vetëm për dashuri. Falim diri, shumë. Do është ta pak emocione po, ta prezentima, të spëdi se hera e parë, në emision që jo? Ta shumë. Respekt mirë se hera. Falim diri, shumë mirë se të gjitha. Unë e vrejta një pëngjes kështu para kamerave që e ki, po është dishka që ju ndodhë gjithve, në ka ndodhë edhe neve, mu ndodhë edhe që 30 vite që jam në televizion edhe ndodhë ende që me pas rridhjet zonit, emocionet tjera tjera. Të kalon? Ska qore pa kalu, kalu se. Dani, mirë se erdhe. Mirë se ju gjitha juve, analistat ma të bugur në bot, ty, konkurentat. Kisha dosh pak me fol për dy hyrjet e reja. Pikësporit të janë njës për vendasit e më Regjës. A vendasin ja? Po, vendasin ja. Hajde Lipjoni? Unë e Regjën e një personalisht, vjen për një familje shumë talentume, se cilë e koka një talent. Falemderit da. Edhe i uroj shumë sukses, besoj që ka orë në vendin e dur. Kurse Arjeli nuk është e njof, po duket një djoli shkallë, djoli mirë, i bud në fillim, po... Shumë i shtirë këmë po ka fundi. Probleme kërë të të në shqeqere, dhe këmë po nervozë. Veç i uroj sukses Arjelit. Falim di. Edhe një arë mirë se ardhe Arjelit. A të tash në isana? Jo, veç. Tash i nga bosin shpetuar mu. Mas shumë tim ka të pranu këtë dhe e sa imi mledhë. Edhe po, vrej që janë dy tipa shumë ndryshem. Po... Dhe që me kalimin e kohës, ka mu përshtatë shumë mirë Arjeli këto, mesin tonë. Urojmë që të përshtatën i të gjithë, i dëshojmë edhe vajzave mi mbrëma sonte, është Meni, Frejda dhe Arba. Arba, ka mungu emisioni? Shumë, Valjani. Edhepse njësëm e patë edhe vetë që na shumë në zonë dhe nuk mujtë me jo rrethë. Bash, Valjani dhe gjithë. Me ndzeje prët që a për më janist në me, se që ashtë shumë se o mësova për ato 3-4 mujtë ditë sa kesh këto, me najtë vishë me kamera, dishë mund dake vetja se më konë bërgë sa najtë anë shpe, po të ashtë jam shumë e gaqme me najtë pak ma shlirë, me full ma shlirë, ju asin e me një farmendje mollë, të ashtë jam këgja, kështu adin, për tuke,
Ikon ajo prej vajzave që gjithmonë na ke thonë bjeni hyrje të reja, bjeni djem, kemi pru? Po, Valjan, dëshuraj dyve mi se ardhe e këto, kurse të dy të mpëlqen diçka, ndryshme janë, të Recepi mpëlqen energjia që sheko aden, edhe atë busqeshen ton kohen, dhe më është njëri shumë pozitiv. Për Danin a për Nikon? Një karizmatik? Jo, pra ta dy. Për dy e të reja, oke? Okay. Kurse për Arielin, Arielin mpëlqen emre shumë, kurse kështu nuk për njo, po të emre këti diçka më ka me të kogja interesant, adin jam në shumë. Oshtë temën që shumica femnave shtëpioke e pëlqenë sepse i pasrën mos mirë i teshat Arieli. Jo, Valan. E Valan këtyve dyve, e nese dhe këtyve, të katrëve, e dëshmëra. Edhe Niko ka pas emnin faks për pora. Këtë më vorët për masinës, se i lonë mirë teshat. Valan, dhe më thonë këtë vetë kam nejtë vë që të kesh, besoj, vëtë e sore Gjepi këto. Pa. Se nuk e di, ka veç ashtoj një fa energjia. Po besaj se pak me Nikin ka me pata, si ose me Dashin. Garant. A sa për me ilo që po thotë mbarat për i maqines, ti kalzoj më regjes që për momentin, deri për shkak të investimeve, ti eshat mund është milion dorë. Në mësuna ka në ilo dhe i bën në rek, ose në lëmë. E, okej. Okay. Reda, si e sonte? Mirë. Po ndihesh mirë? Mirë, mirë. Më në fund, e rinisëm. Më në fund dhe nisëm. Po, po, asë sot o nesër, asë sot o nesër. Djem të mirë, të bukur? Mirë, mirë, të dy të mirë dhe i urojë misër ardjen. Deshat plasë pak për Regjon. Apo se ke Regjon, por për Regjon, që shë ke. Ok, unë plasë Regjon për shkurt. Ti ishë një djallë shumë pozitiv. Valon ishë shumë djallë pozitiv dhe i dhuron të, dhe më thonë, pozitivitet të njërzve. I bënd të me kesh, që shë bravo. Për atë që e ke, sepse të dhurosh negativitet nuk është asgjë në këtë botë. Sepse, dhe më thënë, i dhuron negativitet tjerve, edhe plus edhe tjerët mund të largohen, po ti i dhuron pozitivitet edhe afrohen njerëzit e këti. Edhe inshallah po e gjen fatin këtu, edhe të uroj suksese. Faleminderit inshallah. Që shta, inshallah po më gjon mu këtu? Jo, jo, inshallah po e gjen fatin. Ndërsa, kurse për Arielin, duket një tip që, dhe më thëni qilëtër, po pak i mbyllur, por doja zbulojm ato gjëra që ka, vash a vash. Formule në ditë që shmund është me zbulojm? Po, po, doja zbulojm, kësho. Duke e ftuar në takime? E po, po. Me kohën, me kohën. Nis, a funksionon formula kruj fjerë? Po, dhe më thënë, Arieli ka një formulë, Milva, e Arielit, kështu që edhe atë ti doja gjejmë formulën. Good. Njerëz, popull, i dashur, na ju kërkojmë falje, për shkak se projekti madhë, cilin e kemi nisë me shpejtësi, It's My Home, e keni pasë që shumë nga ka marë energji, edhe nga kanë zirë prej binarve me emisionin It's My Love, për shkak se s'kemi mujtë edhe me kushtu kohën e duhur, po edhe s'kemi mujtë me kushtu kohën e duhur rrëth organizimit, po edhe rrëth kandidatve e shumë gjanët e tjera, të cilat dojnë 24 orë punë. Pasi që It's My Home veç e ka marrë vetën edhe është duhet si projekt shumë bukur, është ma letë tash me e menagju, na do t'ja kushtojmë kohën tonë matë madhe projektit që e dojmë na mas shumë të jaj është It's My Love. Shtu që tash e tutje të gjithju të cilë dëni me u paraqit për me qenë pjese It's My Love si kandidat, ashtu dhe kandidate në këtë numrin e telefonit të në WhatsApp, na shkrua një mesaj dhe ne do t'i tregojmë se qka duat. Juftojmë që të jeni pjesë e emisionit tashe 3 vite më të shikuar në vend. Falim ndirit, shumë. Gjithmonë në kërkim të ftyrave të reja, të beqarve, beqareshave, të cilët janë për momentin në shtëpi, po që mund të jenë beqar dhe beqareshat më të famshëm në Shqiptari. Unë e shfrytëzoj rastin ta falenderoj Moda City, butikun i cili gjithmonë për kujdeset për veshjet tona, për veshjet e djemve, të vajzave, gjithata kuptohet që dëshirojnë me u vesh për emision nga Moda City, një butik gjigan modern në Mentor Center në Frejzaj, bën shitje dhe online, mundin faqen e tyre, këtë faqen që po shini këtu me i pa edhe me i përësit, ja u sjellin edhe me post dhe të shpia, jo vetëm Kosovë, po edhe 2-3 shtete për rreth.
Për ndryshe bojnë edhe shitje me shumicë për butikat cilë dëni me hapë, mund t'ju furnizojnë me malë. Faleminderit shumë, Modasitja. Për dukjen e vajzave, si zakonisht, salonet të cilat kanë bashkëpunuar me ne, personët e në përkujdes Agonita Herë. Faleminderit shumë Agonita Herë në Fushë Kosovë, tashme me lokalin e ri, gjithmonë frizurat, grimin, e gjithçka që vajzat të duken bukur, Agonita Herë. Faleminderit shumë. Për Miliona Estetik na flet Antiguna. Miliona Estetik gjendet për ball postës së madhe miqtimi këtu në Prishtinë. Është një qendër estetike ku mund t'i merrni të gjitha shërbimet estetike, të cilat kanë më ju bë mundi mirë. Problemi është pak për terminet sepse shumë punë kanë edhe shumë kanë klienta të kënaqur, të cilët rikthehen aty. Mund ta bani terminin e juaj përmes Instagramit. Kallzoni që it's my love ose it's my home, edhe besoj që keni më pas zbritje. Super, super. I ftojmë gjithmonë sponsorët që të bashkangjiten në këtë emision dhe të jenë pjesë e këtij emisioni të rritemi dhe të zhvillojmë biznesin së bashku. Qikati vetëm, djemë të i prezentum Niko edhe Lipjani. Atura atu ndonë, po, i këndreqë. Dani. Urda? Atura atu ndonë. Po, po. Je bo ma i bukur për qikat. I shala. Shumë mirë. Përdhamë, sigurisht dhe ta kemi opaldentin këtu, sepse ka 2 muaj, 3 që puna pyt për me hi, edhe shvizojmë rasin ta falendrojmë opaldent në matin e atje të rreth i Vivës, një super klinik gigante kirurgjike e dhëmbëve stomatologjike, pra ku bojnë shumë shërbime gjithka rrëth dhëmbëve dhe gojes. Fërim dhe shumë opaldent. Dy misionet e parë që startum sezonën danë, e patë një farë refuzimi për Fredën, tha me Fredën s'do të dalë, se di pse. Tash, jam pak ato nervozat momentit, jam do keshkuptime, do sene, po Antigona një fjallë e thotë që s'bë me mojti natë, apë din. Duhet gjithmonë me lani natin, anash, a me vazhdu. Une publikisht i kisha kërku fali Fredës nëse u prek, për me, se si jam një djallë që refuzoj një femën, se pej një femën dhe kemi arë në këtë botë, po vështë kërkoj fali edhe je lirë pse jo edhe në i takim edhe nëse nuk kemi diçka në i farë Për me vazhdu ma shumë diçka, une kisha dosh me pas një shoqë shumë të mirë Fredën, pëse jo? Vesh për shoqë, në artë, shumë për shoqë. Edhe shoqë, edhe në ashtë alinë diçka ma shumë, nuk i djetë asë njerë, po kur i natë me majtë me kërkën, sidomos me femra atë asë njerë. Valon, a mund të përqafoj pak? Po? Urna? A mund të më të përqafoj pak? Ta përqafon? Po, mas i përkoj falje. A, ki bo nërvaz, dhe më thonë, a? Po, e kam bo nërvaz. Do me të kërku falje. Qo, qo, danë, qo. Une gjithmonë e kam falë, si do mos femre. Penohë mikrofonin. Ko këtë pajtu, e kuptova. Niko, teja e pajtu? Isha që me përqof Nikin, po alo i nga problemën e kjo. Alo, kini problemi dhe. Se isha që me përqof edhe në falë në klasë. Qështa dhe Doni edhe në emisionin e kalun, këmë thonë që s'dal në takimi me Freden, po e në konë sërëzër dhe këtë shkoptimet momentit nervoza që tha dhe Doni. Edhe, pëllun jam i mendimet me Doni që s'ban me pas hatërmbetje mes neve, përdej sa jena një emision. Nuk i dijet, nështë ta një avë dy nervoz, a kena po mas duja e mund me linë dishka. Edhe ti po i kërkon falja, apo të kërkon, a qysh? Jo, në mi kërku faljes, këm sebe se, thamë që, nuk thamë mo që nuk dalë në takim me Fredë, no, jemi hapë. Nuk thumë, a? Antigonë, qysh po e shek këtë ndryshim të dy djemve? Pishof influencën e dy djemve tri që ka nërë. Kjo kërën një vjetë njërë të fort, vje konkurenca fort klav, mas në në Elkadalit që ma bitja bit. Konkurenca gjithmonë bjen kvalitet, në qëfar do loj raporti që ta shofim na,
Po edhe në dashni bjen kvalitet, sepse pishof që djemë t'janë zbut, bajagin raport me vajzat, edhe po më pëlqen kjo, në t'kallë të drejten. Tash po bëhet gara pak ma interesante. Mosh me nuk është i si? Mos me kom femna, mosh le nuk është i zbutën. Është i acarushëm. Ose di, unë nuk i di, unë i di që jeni qenje njerëzore edhe jo, në muj me zbut kafsht. Se për njerëz, jena aja thonë barabar. Që unë për pa u të ranu djoli, s'ko më mërthu, edhe u të ranu e djoli edhe mërthëmën. Muj me dhe me zbut shpinën me bo matë zbutë se barkun. Është fjallë popullore, se nuk zbutët shpina. Interesant, kur ka konkurencë, ndryshojnë raportet, është e vërtet. Që që thamë, po problemi është edhe që putja energjisë rej pozitive në agasjel edhe një atmosferë pak më ndryshë. Se dini që zakonisht djemë gjithmonë i kemë pasë, ashtu unë jam baba, edhe nuk ju kanë përkushtu fortë qikave. Niko, Dan, të dy janë shumë bukra, i komplementoj vetë. Që ta shtuan mana? Normal që presim edhe hyrja treja, të thajmë rëmë. Bukra për thotë jeni. Ta shëron mana, mas tre mujve. Mirë, për posë Nikit, për posë Danit edhe Fredës, një keq kuptim i cili na ka vonu xhirimin, është edhe raporti Nikit me Arben. Sa për të qenë sinqert ndaj. Po, një 2-3 javë, vetëm smenojnë popullit që 2-3 muaj, po 2-3 javë për shkak se këta dy janë për lajme së veti, s'kan dashur të folin koft ky, zvijon me skoft ky, dhe na të pyet hatri Arbe se i Nikos me ja nisi më shumë. Ku këtë pajtu, alo? E valen, jo, na dy na kanë çast shumë të lehtë, domethënë, na den shok shumë të mirë, domethënë, më me thonë që nota që na kanë ndosë ton kojna kon bashk, po ka ndoll po Valen ka ndo. Po me të me thonë që ashtu. Jo Valen, për me qasë shumë që i nga të letë, dhe që shumë edhe Nike, po gjithashtu edhe Doni dhe Mel Homen, i nga një grupë shumë i letë. Po ka ndo një farë keqë kuptime, edhe një me u shku gati një mujtë ditë se nga dy nuk flasim, as nuk e nga mas, nuk dalim për kopë, as për kur gjo heqë. Si është, okej, unë mëjme respektu Nike në krejtë, po më zbihën e fjallë si ko Nike që bjëm fjallë veta se thëtë kërë edhe ma di kur thëtë vëllaj këmë rapi shme. Ja së më kërë. Su më kërë, kërë s'ki më thonë kërë? Kërë s'ki më thonë kërë. Vete sa ti që kërë se qka hekim në pijuve, kur t'i dhënoni jo asë emision s'muj me bua, pishe? Ja së... Val, kjo ka desh me thonë bire orë, për shta ka thonë me se bjerë, se kjo pa mu nuk mën menajt, edhe një qënë qika me orë të prapë, orë bërë është e para për to. Për ty shtrije, unë e moj. E përmena që jini të najt edhe me lhome, në ishin për ishme lëtonin edhe? Valja, nuk me me full për derisa nuk jenë ata këto. Asë janë. Nuk kanë do këtë raporte. Të në të kajt në që bom për ta? Jo, tha isha me skoni, se veç unë e nejta pa kajt këtë studio, kretë të kajt. Se s'ka funksionu? Duhet me thirë në staj ditë dytë me sa firëmi vetë. Qka nuk funksionaj? Po ma mërmene, lërgësia vënd vetën. Dash, si po ishe reagimet reja të djemëve kështu? Unë se di, ma shumë përshën është edhe munges e emisionit. Sot pas kanë shumë, do më thonë, kërë shumë mërzi me zvete. Pas kanë nevoj me zhvillu emisionit më sëmonalë, se është që djemë kanë ndryshu kërë shumë, për dhe vajzat është të njëjtë është. Se gjithë mundin a mundu të i lutë, më së mundoni më sitin një tjetërin përshë, se fundi dini bashkë këtë qëto. Pa marë për asyshë se sa mund me zhvillu një dashuri, apo diçka tjetër, sot dhe pak bëllisi përson me pas respekt për një tjetër, në përkupton. E sot përshësëm shumë përshë respekt mes një tjetërit, po ma shumë përshë që mungesa i pasha, mungesa e emisionit. Mungesa e emisionit? Nuk e di, në të armën, shka do të zhvillot mes tyne. Nuk është që shështë shumë mes katërve që ka me pas diska. Ma shumë pres me pas hyrje të reja, edhe me pas situatën se që ka do të lidhë. Unë së përshë, unë së përshë. Normal, edhe na presëm hyrje të reja. Edhe na presëm hyrje të reja, dyra të reja, me pasën ashta, mujna edhe me dikën tjetër me u përshëtat. Kini jam o kini një respekt ma shumë shëshëror me zvete. Nuk përshë shumë. Jo, edhe unë s'kisha thonë ashtë. Ne jena fair play dash. Jo, jo, dy mirë. Jo, dy nuk ju një. Ju, në sulmë. Dash, respektin e kina, është të vërtet, po nuk me thonë shëshëror. Se nuk i dhjetë asë njerë.
Ndryshe dallon kur e respekton dikant si person, ndryshe dallon kur e respekton dikant që e don ose adhuron ose dashuron. Dallon. Nuk është. Kjo ndryshe. Çka kemi thon ndryshe on derisa herë fillojnë kërkim falje, herë fillojnë të dua, herë se dua ose herë po tani problemi ato se ndodhin. E nuk shih me një person që mund me dash. Një person që mund me dash ose me dashuru, na është edhe shkon edhe mbrapa deri në fund, edhe respekton edhe gjithmonë më kanë ofër tina ose prezant. Po tani ka një pengesë një. Nëse pak, nëse një herë fillon, edhe vë ndalot 3 mujshë, 2 mujshë, 5 mujshë, tani prap hajtë se përfillojna, unë nuk shokur gjë. Po që ato e ka dashni o dash? Edhe unë mendoj që... Ja, s'ka atë dashni. Edhe unë mendoj që kur dyve... Dashni, unë shmetën se na jena grop shoqnije. Se do më thonë nëjëson e nikin e... S'kena artu me formu grupe shëshërijes. Po, po të thamë me ty. Na mundohemi që të thonë me formu dashërinë e zveti ose mu banë qift. Se për me artë grup shëshërijes dalën ma hallo dhe po lujna. Po tash unë e nikis muna mu përda për riportesha dhe mu prishu në kë, se si na gjithi e njejta, po kuptan. Na është ta ka gjelizu në ajsan ose kum gjelizu në ajsan edhe ro puna dhe të prishja. Dhe me thonë që s'kina fo një mujdet. Unë të dhe të dhe nuk besoj kur gjej që ma të dhe. Po qatë unë është ta dal e feju me ose me donë ose me nike. Nuk e gjithet. Për me gjelozu nuk e besoj që gjelozu nike. E unë ka me shku në ashtin hon, po si gjatë amë. Pa e dhe tjo dhe, e dronë fjallë që era. Nikon edhe Arben t'u përlo për tesha. Ma ke vesh buze, nusë ma ke vesh. Ta që ashtu, ha? E, lastykin e flukë dhe ma ke marë. Ne, se për lastykë muni mu përlo dhe... Jo, për shumë, po jashtë ta gju. A është i Arbes lastykin? Ka ndo, vale, ka ndo shpesh e Armija ka flukë. Se ma ke marë gjinë e flukëve. Këtë të thonë dishka, Dan? Po, të falim. O, që tha Arba, në është ta të gjelëzu, jena prish, apo kupten, jena rogë edhe jena largu, po në se besoj që Niko gjelëzon për mu. Nuk e besoj kur. Nuk e di e dënë. Nuk e di e dënë kur. Se besoj, valoj. Gjelëzia të shpiket. Qysh për thureq? Unë menej që gjelëzia të shpiket. Shpiket? Po, shpiket prej edhe pse janë shuk. Po thu nuk ekziston gjelëzia veç. Nuk ekziston. E lundi kush, ha? Pa marë parasysh nëse jam me një farë autoboni edhe shuhin njëjtën vetur dët, ose të njëjtën femën, e shetë që pe për ati sota, që i thujnë me kalu, ka gjenaj ma të qikrën dhe normal që kime gjelëzu në ashta. Po ato së të ne bëm publiket, së ta shta buna pak ma ndryshet a vëzatu pa. A keni të kjarë që është gjelëzia? E kuptove sarkozën. Unë e kuptove. Dana, ki patent? S'ko patent, vërzatë në gjelëzën. Së ne kuptojnë që ka gjelëzia. Ka mundësi me ronë në radorë direkt. Se kuptoj çka është gjelozia. A, nuk e kuptoj. Sa më bu. Asniki nuk besoj që mund të kuptoj. Mirë, është kurt se dia dini. Ama Asniko se kuptoj. Se dia dini ata atë forrën. Ne vonë zonë fol me mua. Ku pas ka marr malli me fol, po. Ani ani vazhdoni. Valem, po thamë Asniki nuk din çka është gjelozia. Edhe ky s'ka patent, a? S'ka ke. Ky s'ka ke. Ku ka inte i kalim mas një herë. Ky s'ka ke. A di bile shka është autostrada. Edhe parë që kom inte i kalim ma kanë marë patentin. A di. Ku ke i, ku ke i një gjelëzit keqë, për që ata kanë marë patentin. Jo, më shkurë, të është një farë barcelete që mërë mja spigu dikush, të të keshën provim, të të shfarë lënë dhe të të logikë, të shorë të logika, se kuptën shka është logika. Dhe i thëtë logika është, kur për shemull në bas të fakteve për rreth, thëtë e kuptën një diska tjetër. I thëtë, qysh, të spikoma, thëtë që me shemull konkret? Si aj që mu shemull, pi, kjerë, ta me amene. Thëtë a ki... Se mura një femë për një vetë. Po, thëtë a ki akuarium në shpi? A i thëtë, po, kam. Thëtë dhe me thonë, në akuarium, mas i ki në shpi, ti ki edhe peshqi. Thëtë, po, i kam. Dhe me thonë, mas i ki peshqi, thëtë, ti do kofsht. Thot, po normal i du. Thot, ku i do kofë, sigurisht, këtë senët e gjalla i donë. Thot, po i du. Thot, ku i donë këtë senët e gjalla, dhe më thonë, i donë edhe njerës. Thot, po. Thot, sigurisht, ku i donë këtë njerës, qika ti do më shumë se sa mashit. I thot, po, qika ti du më shumë se sa mashit. Atëherë, thot, ti nuk je gej. Që kjo është logika? Ku i donë, thot, përfundim, ti nuk je gej. O, i thëtë shumë interesant, ku ka kjo me logikë që shumë bjenë për fundim. Edhe shkën mi u kalëzu në shpesh, a kam su, sot. I thëtë logikën, thëtë që shë logika, lavi për vetë, kjo për vetë lavin.
I thot, që për shamull? Thot, a kia ku are ju më në shpi? A i thot, jo. Ik me për. Kjo është. Në shkurt t'ja ki, patent, jo. Êshtë interesant, se apëshe që ke që kuptohen Gjonë dhe me pas një shështë një formune. Unë e për marrë një shamull që e patëm që është it's my home. Shështi shumë e furtë ke, edhe që di, sot du bon dhe rëzik mi thonë, dikujna, kompliment, pa mërë parasysh djala po shok, apo që kanë që e ki, se a shaj, ke që këptoj njerëzit, pidon ma shumë, thujnë moshkët se, po, shështit me post një moshkull, pa mërë parasysh, njerëz me ko që këptoj. Kjo është veçfur, e, se njetën e përdishme, apet, ej, apet. E vetë ato në për akvarion. Kjo është akvarion për datë. Apet. Si gjithmonë. Ka me bomër me këto. Kjo që dita që është të ne ke shumë. Ka me bomër me këto. Në Gjakov me të rokuleta a keshët me Zhagi dhe i Lipjan. Pa shet ka, ki lyja. Knoja një kongë, knoja një kongë të vujtjes. Êshtë mire në nukës përbohat. Jo, valo, e së përbohat. Se qëpse të kakop ka mire, poshru në shqyqarë me durë që jabune. Ja, ja se bona. Moran sy. Mos më shkoni me zën para telefonin tuk. Ja se miki. Ta kishe pas në model 3, në Isan kisha thonë që vi reklamon, po thyn po. Po ku mos më thyj, u thyj çfarë ti? Por na. Pi më ajo në derë se nuk rreur. Dashin njerëz, do të rrokitje. Që se dhe njaka. Më s'po bje. Më s'ka qëllë më bësha, po dash? Kjo pas ka iPhone 26. 2-13, a? Po. Bravo. Dan? Se po t'keshet? Po. Ja ka njës mjë shnë është dhëmë, për të ta po keshet. O, aku mas me kesh, unë... Serios dhe një muatë edhe një fjallë me folëm keshët me këta. Se di. Se ja bu një dashët a kia akuarion. Dash a kia akuarion? Kam, kam. Se ato. Dashët ja bojmë logikën. Dhe më thonë a ki qanë në shpe, e ka, i ka plët. Dhe më thonë i do kofshtë. Kam, kam qanë. Ma voni ka kopa e. Voni dhe e zë. Ta shka me me të fora, aki ka akvarium shpik, kërë ka me përdojnë. Për ma, kini jo akë. Kini, a? Se nëse s'kini qenë, nëse shtazë shpik, rëzik i kini. Unë i kom pështu. Që kime pështu me rëzik sështë e punë, është zgjedhje. Akvarium s'ki. Kam, kam. Ditë të pa i kam. Edhe qenë edhe akvarium. Dy e kua ju ma, dy peshë janë. Këtë peshë janë. Okej. Pse po qeshë Fejda? Fejda, pse po qeshë tyta? Me dashin. A, me dashin. Ego. Andegon, si po qeshë këtë energji sonte? Më pëlqenë ku ka gaz, ka edhe dashni. Nuk mendoj si dashi që mas shoqënisë nuk mundet me pas dashni, sepse... Nërë qene ka një fjallë turët populore, thojnë të mirët edhe të mirat martohen kë i shi. Kjo e ka një mendim pak ma të thellë, sepse në kë i shi dhe më thonë që janë njef veset, janë njef familjen, janë njef komplet... Shkon me lyporez. Qysh është rritë. Qysh është qa. Kështu që kur një fesh me dikon, nuk do të thëtë që nuk mund është mund dashuru, kur një fesh mjaftu shumë mirë, si përshemë një kje dhe arba, ajo kjep ndoshta ma te për siguri që me dit kuj pja jep vetën tane ose besimin tanë. Nëse një shoqëni zhvillohet edhe prej asaj shoqëni mu ba dashni, ata e në zakonisht dashni shumë të fuqishme edhe të qëndrushme. Por, unë e në fakt... Gjithmonë ekzista një por. Më falë, Valon. Në një vëmë një emision dje ku e kuen më safe, i dhe ndo kështo dhe thanë fond por, po gjithmonë ekzista një por. Unë arbën në këtë sezon e shoft interesume për regjën, se e kajnë edhe energjina përsisht të njajshme.
edhe kjo është energjike, është temperamente, po ashtu këta vërtyte i takojnë edhe ati, kurse Freda me një djalë nga Fieri. Përhojë në koftë. Valoj, Antigon, për me galu rejgja të orë, ba, dhëtë me galu murin kines. Folion e tash, folion vej. Murin kines galu e të dhe shkollet dhe. Po, këta më të me shkollet dhe. Ishtë qëtë shkollet dhe. Po, s'ka nevoje shkollet më i ka ato hymje që kalon hesë në për murin kines. Bile, është kel murin kines. Unë po i shohë. A më mirë me pas shoqe. Po i shohë rashinit të orë, bës. Po, më dohë që s'ka përqen mas njanën. Kush? Reagimet e orës po shoh shumë. Mas pori në kry, kër e li vriti kry, kështu të dishkas. Kështu kemi pini por patika, në i përvej 3-4 por, se ti ta këshyra po mbjam mirë në koma, den. Që vësa e njo këtë jorin, duhet pak kalim kohës, pse ju, më pëlqen energjia Rigjepit, që të emni, i ka një amën shumë, që ka vlirë shumë për mu qaj emni Rigjepit, edhe dhe më thonë, Ma shumë ti pse unë me respektu Rigjepin apo me vlerësu apo me rujt Rigjepin bos emni që e ka, se ka qa shumë vlerë emni Rigjepit në shpirë ta. Ka do me thonja për ty, po? Ka shumë do me thonja emni Rigjepit. Se s'pedina është të bëmë zbëllu për çka? Edhe une... A prish punë se zbëllon, se po shumë për me dit njerëzit për çka është emni? Vlov jam që ka ndru jetë, do me thonë e ka pot emni në Rigjep. Ma falë, se s'pedina. Kemi mujtë edhe me sëpërë kam... pjesë, sepse s'po dojmë më hullë atmosferën, janë... Po, se dojmë. Gjithmonë kujtimet, po... Jo, se jena zoti që është ta shkruun. Dhe me thoni, dëndi me emni Rigjep. Jo, ka ndikim, tha, për emni ka ndikim, ka ndikim. Thash, nëse i dëndi... Ma shumë e respektu dhe kanë... Po. Dhe me thonë shumë vlerë për mu. Ose mas fakti në hundët me ju idhënu. Po. Ok, së do në kam doni për këtë Rigjep u më pyrë. Valen, du të mi andryshu këtë amen këti. Ja, s'ko lidhe, së do në si Rigjep ty nuk të hidhërë, ja, me dhëmë. Ja, sot më një s'ka me qëti me kishë. Amo, Valen, interesant, atë më në pi ditës por që na keni bo grupë, po ku në minë të i por që jemë ngucë me këta, po ku përën grupë. Por kemë bo grupën e WhatsAppit. Po, edhe kena një sfidë që shtu ngucë me Rigjepin, po disa fjallë Valen më pëlqenë që shi fol të aman si për porat që i kanë fola, po kuptan? Po në shpesh arja bësha s'pët kuptaj, s'pët kuptaj. Koktejli old fashion që vëtë një koktejl i whisky. Qashtu jam, kam ato të thonjët e mija. Dalë gramatikës pak më ndryshe. Ariel, po të pëlqenë atmosfera së onë të këtu? Shumë po të pëlqenë, ta është dejtë ambientona edhe unë pak. Dejtë ambientuash. Po e kapim temën e gjelozis një, se tha nuk ekziston gjelozia, ekziston a nuk ekziston? Po ekziston që shjo, të kuj për shembol fëll shumë, si me ongër gazeta me në sabak. E veç, fëll, fëll, fëll. Po në thashtë në ashtë të gjelozis ekziston, po shpike të gjelozis. Ta, ta, që ke shumë e fort, ka. Që ke me ongër gazeta me në sabak, e rrë. Po ashtë një gjelozi, po e shpike, më dytë një gjelozi. Qa ta, dhe? Veç, to të ishta me kaltu në të banë, që më në të mendurë. Në tonë shumë edhe i mesin me. U mytë e të mësu forës onë të ti. A i ki gazetat me akuar ju. Ja, pa me njësë me ongërë, onë gazeta me folë ma shumë. Vesh me si... Vesh me si... Kam. Vesh me si ha faqët e mrama. Nëse s'kini ju blek a një... Ja, tullet i anëzat në fundë, qesin të tërësat. Faqët e fundit me si ha. Kej, du me ongërë, qatë ka ongërë. S'ka u problem. Dhe të bëjmë i të peshi do një. Progjitimet e dekneve. Nas Rafika du me angër këtë. Ha? Edhe fotografika me angër. Okej. Edhe, egziston apo se egziston gjelozia? Se e kuptum për e gjë? Egziston që shio, normal. Ka dashuri, ka gjelozi, kejt bashkën. Gjelozia është edhe si smundje, është dhe pasherushme. Është pa. Po tash ekziston, asë ekziston? Ekziston, po për shambull, orë nuk jam tipë që gjelozoj për diçka ma të buglën, a beden që shënë dhe gjeloza e kanë më tërështë të lëshunë, griochin, më zëjën me njerës. Dutë me mas porit, dutë me stabilizu vetën, mas nej me përdojrë statistikën, nësë kërta dy që kemë që e bojnë statistikë dhe këshyra, është e vërtet për me gjelozua ju. Ta bojnë analizë. Jo statistikë. Edhe gjelozia ka një farë logjike të analizës, menoj unë. Unë i bëj statistika të analizave të ndërmëse. Unë e menuva që ashtu tash, menojnë të dy. Si pas logjikës, masit bëhet analiza, bje statistika analizave. Bje statistika, statistika rezultate. Me logjikë, ka logjikë që se njës në akuarium gjithmonë. Që i bjenë me analizu, rritit e për tjerë. Analizën analizë, da? Pa.
Me imledh rezultatet analistave. Pa. Edhe dalin statistikat. Dhe i dihun kesh. Dane, existan gjeluzia? Pa, mëre. Po. Pa normal. Po pajtosh me gjepin që nuk existan. Ja, Jo, nuk thashe nuk existan, po është një smundje. Momente caktume ja. Kjo. Pse existan gjeluzia? Kysh me kuptu, pse existan gjeluzia? Existan gjeluzia, se këtë gjeluzia formohet për dashnis. Jo, po pse existan? Ja, s'ko gjeluzi, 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 Okay. Është dikon e urrën që ka arrit sukses se xhelozia. Po, është vetëm në klasifikohet xhelozia. Është përgjigje. A na shtar xhelozia pun xhelozia mundet më shfaq gjithka xhelozia. A na shtar xhelozia s'ka të bëj me atë tjetrin, ka të bëj me vetveten. Po, me vetveten. Domethënë pse e don vetveten edhe don me pas një femër ngat, bëhesh xheloz të të tjerë, ose do me pas vetë një sukses, bëhesh xheloz të suksesit të tjerë. Në shta që kjo, që shpishe gjelozin ti? A në s'kjell tës? Po, mu po më duke që i përzini pak termat. Gjeth. Si gjeth. Gjelozia, posesiviteti është ajo që na i dojmë sana për vete. Inati, smira, është ajo që na ështin inatin me qenë matë mirë se dikush tjetër. Por gjelozia në konceptin e dashuris është ajo ndjenja që po e hup dikën. Na zakonisht bëhemi xheloz kur e ndim veten që nuk jemi mjaftueshëm të mirë për njeriu që e kemi krah. Ose mendojmë që partneri jon meriton më mirë se na. Atëherë çfaqet xhelozia, përndryshe ekziston, normalisht që ekziston, pse ekziston dashje, vuni pyetjen pse ekziston. Ekziston sepse kemi ego dash. Edhe egoja prodhon xhelozin, përndryshe nëse e heq egon nuk ka më. Që po dalim pak a shumë te fjala jeme që xhelozia s'ka të bëj me atjetrin, ka të bëj me vetveten. Ego jo të thot unë duna mi pas e jo ai. Unë që të sukses e jo ai. Unë që të parë e jo ai, unë që të kerë jo ai. Nëse është një dashuri, nëse një dashuri e dy personave që duan shumë, unë mendoj që është xhelozia që e shpreh edhe një interesim mes njëri tjetrit. Se zakonisht kur nuk kanë xhelozi mrena, është pak a shumë thonë edhe s'ki interes shumë për të madh për mua, e kupton. Gjithmonë ajo kur kanë xhelozi më të madhe, gjithmonë është një dashni më e madhe. Po për dashje, vështi konceptin e dashnisë ke pak si afat shkurt, si s'po di se si. Unë mendoj që dashnia në fakt si dashni, si energji, sa më shumë që shkojnë vitet, aq më e madhe bëhet. Po sepse në tash dy pleqë të cilët janë plak bashkë ka 50 vjeç, ata nuk xhelozojnë më njëri tjetrin. Po. Po nëse xhelozojnë, kanë dashuri më të madhe gjithmonë. Tash gjithmonë kur shkon të rrot xhelozia, ku pak a shumë në interesi se ku ka shkuar ose ku është, e dashuria gjithmonë është pak më e vogël mendimi jam. Pa i një. Ku kanë sa më shumë xhelozi, është dashuri më e freskët. Po çka po bëni ku është, nuk është xhelozi, ajo është fanatizëm. Pa i një që ta që vjetë e par vjetë të eshi që dashnia zgatë ma shumë t'i 5 vjetë, 6 vjetë. Ma ndim, sonë me njëni tjetërin, s'ka të bajmo me dashni. Ma keni thonë që shtu ajo? Unë nuk do të kisha thonë ashtu unë, mëndoj që dashnia... Dhe me thonë ti besojnë e dashurin e përjetëshme? Po, jo, është e pa tjetërsushme, valon. Dikon e dënë edhe e dënë. Pa marë pasysha jemë me to, ndahësha, shifesha, nuk shifesha... Kur e danë, nuk mund e dikën që e ke dashë, mësë mi dashë të mo. Nëse se danë mo, atër se ke dashë të kur. Unë të përqeni vërgjan, unë i patani që tu ma vete, qëtu që mëso është me dikën se 4-5 vete, 6 vete, është një farafati që duen. Qëtu e keni folë? Gabim, a? Mund tjetë, mund të kemi folë, unë për vete nuk po insistoj që se kam thënë, por unë e di për vete që unë zhvillohem çdo ditë. Gjelozia, gjelozia largohet, tu e pos besimin. Kur bën 4-5 vjet, e keni besim shumë më ndaj personit që e ki, edhe tani pse ndodh gjelozia më largu se kishim besim më ndaj tinë, edhe pse pse me gjelozin. Po pajtona. Gjithmonë fillim është gjelozia më e madhe. Po pajtona, unë po mendoj që gjelozia s'ka të bëj hiç me ato, me besimin me ato. Ka të bëj gjithmonë me vetveten. Bukra tha, gjelozia është, gjelozia veç e jotja. Po vetëm dashë të thonë gjelozia të i thonë ku përshkone me kanë është.
Ajo nuk është gjelozi. Ajo mos besim. Ajo është fanatizem, mos besim. Mos besim. Nuk ka të bëjmë me gjelozi. Pa siguri. Gjelozia ka të bëjmë vishme ty. Nuk ka të bëjmë me tjetër. Njëm gjeloz për këto. Valon. Në fakt, jë gjeloz, se dikush tjetër mu me të me pas që ato ose... Po ne kësha dosh, doshit me abu një pytje se... Po që? Eniva që tha... Pe gjelozis të madhe, rritët dashnia, po. Thes shto nëse s'ga bëj. Po, veç, nga, veç, është dashnia e madhe kur ka gjelozi. Po, nëse s'ka gjelozi të madhe, the. Nuk ka që është shumë dashnit të madhe. Ja. Se është një... Po ne kisha dosh me ta bëj. Gjelozia është, ku ka gjelozia është marrëdhënie toksike. Aja nuk është dashnia. Ne veç kisha dosh me ta bëj dashnit një pytje. A menon tash xhelozia tepër e dëmton i lidhje. S'mrrën në vend. Po normal që dëmton se gjithkush kur ka xhelozi të madhe thot s'po më bëjt. E pa atëherë s'u thotë se xhelozia e madhe rrit dashnin. Çfarë forme është dy persona çfarë forme e kanë xhelozinë. Nëse është shumë e tepër unë normal që do largohet. Pa marr parasysh xhelozia e tepër është kur ka xhelozi kushte. Kur ka xhelozi dyanshme është luftë e dy egove edhe nuk përshtaten. Për çata edhe vjet kur janë dy. Unioni dorzohet. Valon, dashnia është tjetër gjë dhe xhelozia është tjetër gjë. Edhe herë, dashnia tjetër. Dashnia është tjetër gjë, xhelozia është tjetër gjë. Dashnia është kur sakrifikon për atë njerëz, kur lufton që ta, domethënë, të doj ai ose ta duash, kurse xhelozia është kjo që meshkujt sot nuk e lejojnë femrën për me pas shok. Thjesht ja largojnë shoqërinë edhe e marrin për vete. Kjo është xhelozia. Sepse nuk e lejojnë të dalë kafe as me shok, as me shoqe, me shoqe nuk e lejojnë sepse thonë ja po i bën një çuna ja, po kupta. Kështu që kjo është xhelozia. Është mosbesim. Kjo, jo. Është mosbesim. Kjo është xhelozia. Nuk e lejojnë as me shok, as me shoqni, as me asnjë. Po mirë, nuk ka besim ndaj teje nëse të jesh me shkuar. Tjetër, kur dikush merr jaktën e vet dhe ja dhuron tjetrit, apo kupta. Tjetër për tërë domethënë. Masi morë kë shembull me jaktën që domethënë dashurisë e jep jaktën me vesh. Me xhelozi merrej shembull me jakne, çka ndodh? Me jakten, po? Me xhelozi. Ha? S'ka sa? Vesh. Ti për shembull se ki jakne, po? Edhe është dikon këto vetë minus 40 që e ka jakne. A kështë xhelozu me pos jakne? Ja. A më ke mungri, një orë ke menetë më ke mungri. Po s'ka problem, tjetë mirë tjetër. S'ka pëse me xhelozu, më me thonë ta ka me dhonë. S'ka pëse xhelozu. Kjo është një pej xhelozive. S'ka xhelozia, ja. Qysh po shini këtë shembullin e jaknes? Nëse si. Don dikuj ja jep jaknen me vesh, a nëse e gjelozon? Së ja jep, u letë mërdhijet. Jo, ashtu se don. Nuk e don pra, nuk e don. Jo, nuk e don, që ose ti nuk e jep, nuk e don. Me pas edhe s'kosh në e farë gjelozit ma, ndaj. Janë do arrit e tjera që njëzë mund të gjelozon njëtë. Jo, shembull, ti e ki jaknen, është ftaft, partneri që e don, është unirt, për shkak se don, ja jep jaknen. Nëse e gjelozon një shembull me jakne, me ma jakne. Nëse e gjelozon. Gjëse e gjelozon. Kjo e një shembull tjetër, jo për shembull me ta dhonë për atë të më tonë djali. Kjo ta dashnia është kjo, ja e për dikuj. Një shembull me jakne, mos i përki. Po, dhe, hajde, po pres. Supozon, ti e dhonë një femen edhe ja ki bli asaj një jakne, edhe qatë jakne që ja ki bli asaj, aja ja ka falë një djali tjetër. A qështu do me, është pytja asha? Që rëthonat pili për gjelozi. Me jakën e dishka, shka është gjelozia? S'po më me kuptu. A është e njëjtë Antigona që për thotë? Ti e ke bini jakën një femë? Unë e kom njërë, ti ma ke dhonë mu jakën. Po. Edhe unë e jakën që ma ke dhonë ti mu, unë ja kam dhonë Valonit. Po, ama raportet të tona qëfarë janë? Kjo është rastish, ka tha ti, nuk është gjelozi. Po jo, se unë e nështë, pse po thuj, nuk është rasti Valon. Jo, se dashnia kemi a jop jakën e ndikuj, qëfse ti jakën që ta kum jop, unë ja ke jop dikuj tjetër është rasti. Po folim xhelozi çka është. Po nëse janë kanë lidhje, po, nëse janë kanë lidhje çka është. Po pak më imagjinat, por na. Po ti po di konceptin, po. Është çel, domethën shihen shumë gjoks. Domethën është nxet, po ti ja jep gjithë çysh jaktën me vesh, që më smek qyr ti. E pse të shqapësh? Mundet më kon kjo në shej xhelozi. Ti the është rasti. Po. E kallzove veten automatikisht që je xheloz. Sepse kam shumë unë, supozojmë na, dashi më ka dhënë mua jaktën, sepse un kam pas ftoftë. Ma vonë kjo arti dhe ke qeni ftofun me temperatur, edhe ne kam pa që ajo jakne ma shumë është e nevojshme për ty, se sa për mu, se unë jam shnash, edhe ta kam dhanë ty, e ty me njerët ka shku menje që unë e kam trahtu dashin. O është trahti, po. A pëtin? O është trahti, sepse ti duesh me shku mi thonë që dash mu nuk kam ftoft, qaj ka nevoj, a pije për shembul. A mo me në raportet. Jo, e morëm shembul na dashnia që pëse shpëjet për mes jaknes. Ti për mes jaknes ja dhe dikuj tjetër është trahti.
Gjelozia është kasht. Një mundet me qenë që kështë shambull. Dhe më thonë, së shftoftish, ti a jep jaknën të e dasht, i dhe unë gjahu, se për të mërthej une, më së shojnë tjertë. Një. E dyta, në shambull tjetër kështu? A dhe më ma gjallë pak. Nëse a shë e jaknën e dikuj tjetër vesh. Nëse a shë e jaknën. Po. Atëherë është, dhe më thonë, edhe ajo mundet më koni fa gjelozie, po është që dikush tjetër pi do ma te, për para te e ka jo. Po dhe është gjelozie, gjelozëm pësa i për dënë e ti nuk bëjë në gjende për shumë i alonë. Nuk është gjelozin qift ajo, pa gjelozit e kë shëqëria për shumë, dhe ka i shoqë një jakën e, ose një tjetër, opë se ka më në ka ajo, po kupta. Kjo është gjelozia në mes shëqërisë, jo gjelozia në mes qiftin. Me kanë bërë, ta me shoka, me doshër, asës... E nëse që aja jo për përmoni erë të parfumit. Pa. Edhe, ja ka dhonë për shamën, ose pëzëj një femënës, a i tipi jomën edhe i vjen era parfum moshkulli. A është gjelezi që aja? Pe bojë në si pyti. Është rathi. Ma të marrë një shambull. Po të rathi, marrë. Po jësë, është rathi se e ka vesh me parfumës të e ka vesh jomënën. Kushe ka parfumës? Po ka parfumës e i tipi. Po të shë e qika pas ka njërëth edhe e ka dhonë me parfum erën. Po, era parfumit i ka të përnjë. E, po, qaj e posilë dhe apet se valoni që dha të rafi. Qështë që unë jo si ekspertat, soj lami e, këtë varë situatë. Ekspert i kërësor tha që është rafi. E nevojshme. Jo, nuk është kërgjoj e që, po nëse ke një partner edhe parfumi është... Për shambull, me shku në shpe me erë të jaknës dikujna. Po, është, ka qenë nevojshme, mund nëzhe, së është në farë të r Nëse pas ka vesh një vojzë, jokën e një shokit vetë. Po dhe vore të situatës. Po dhe mos s'ko të baj kur që... Normal, ka pas nevoj, ka marrë, jokën e ka vesh. Qysh ke pytja dhe ja? Se ka pas nevoj, a ka dal vetëm ajo, Golca. Qysh ke pytja dhe? Qa ti ojo? A ka dal vetëm. I ka dhëm një kosh, për shembo. Dëllë që ka bana, që ka qina. Qaj që ja ka jo pjakne? Po, dhe kë... Ja ka dhëm nasoj qikës, pa e qikës kore ka Kërë ka veshë, ka kry procedurën, dhe se dina ja ka dhonë dikush jokënën asë ja ka dhonë. Mirë, po erën e mund aje ljuqka. Aje ljuqka mund një erë që e dënë t'i qasë. A di shko ma keq? Kjo, ale ma keq. A di shko ma keq? I ka rrëbën keq. A di shko ma keq? Kur ti ja jep që asaj dashnis tome për mesmenir t'jaknën tome, e tha e ly me dollë që gabana, e vesha e amon një saat knoqet, e hek t'a këthën ty, Tom Taylor. Po, edhe kja është anasiltës, më që ta thash anasiltës. Qka? Anasiltës. Ja ki jopë, tomen, ta ka këthuj me erë tjetë e kuj. Qa bënë në atras? Trahti jo balon. Në atras, direkt dhe të pasrimi kimik. Rështet të eshat, sterilizuash edhe, shkën të jazuja që e ki si e u lik, si të shpia. Ose blen një Tom Taylor, dhe dhu. Janë në rënarumë. Bile më së shë, më së një, shka poshë, shka nishë. Nuk du fort me zgatë që fësë s'keni dishka tjetër, kam qef me bo përgjede për takime, nëse jeni të pa që i ka mirë, shka keni për para, kone kështë zgjede për takim për këtë javë? Mund t'i pësë është djemë të për para. Valen, me të ndrejtë, nuk jam e gatshme njerë heqë për takim. Po? Se një vitën shumë rahat me regjen, Në mu leje kur të bënë nervoz dikush, del me muet këthejnë levelin e porave. Një vitë shumë rahat, valen, në që po qepë edhe do të ditë ma shumë, e po regjepin, a është një metë që këtë tipi kaq energji pozitivës. A bënë një takim një... Valen, në një shpejlem, valen, kur i mordim, kun shumë e urtë, si nuk se spori, po ma dikur u bëna shumë e hegë. Jo, si ku në urtë. Takimin e por fill, 5 shikaj kilo në autë përshka këtë mërgimit. E ka kopë të refoz, shenë? Kanë hitri rrymë në trëpë? Mu më është për bo takim njëftus, qëfse për t'interesojnë e gjatë. Apo në është apo tu të shime njëherë si në takim të parë si me mërgimin që i kënda shënu. Koke këmbë? Koke këmbë. Një takim pas qetra. Pa jakne. Ajde një të përgatitura me jakne të vejtë. A do në zdojnë? Valen, kësha po që i për javën tjetër, që t'ja më se morë takim. Javën tjetër. Okej. Shka më analizu dhe me? Ka më analizu për tëtë. Ti ma theve zamrë ndash. Fejda? I ki dyrë qelë, ma si edhe dy djenë të poshtë, tanë që ta falin. Në backstage e poshtë një fërsi, Fredes me Arjelin. E valon një takim me Arjelin. Nëse e pranon, kuptohet. Nëse e pranon. Ariel,
Po, e pranoj. E pranon? Po. Me njerë, okej, super. Ta shojmë hapat e parë në këtë sezon në për takime. Nëse të kishë ofru takime, a kështë pranu? Ja, denjove në dytë zdalë, mas në famën, zgudzej. Okej. Si po ishini këto hezitimet dhe këto flirtimet, dhe dojë thëshin flirtrim. Filtrim. Filtrim. Tu flitru. Taman filtrim, jo flirtim. Beso pak gjerma lëm. Tu flitru. Flitru. Tu flirtu. Tu shakja dhe ja? Filtru. Tu filtru. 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 Flirtu. Ma shumë kam filtrim. Po. Filtrim, ha? Ose filtru. Ma flitrim. Flirtim. Ja, flirtim s'kam. Flirtim. Lugë e bom. Si po të përgjede? Mu ma të vëmë që ti dashi si shka që i bindun. Edhe më pëlqen siguria e ti. Unë në këta vjetë të mija nuk do të kësha marrë gudimin me folë për emocionet e njerëzve të kaq të ri. Gjithsesi, kjo hezitimi i Arbës për me marrë takim fletë ma shumë se sa ta kështë të kërku takimin për mu. Kurse, Freda është një temperament vajza e cila nuk konsideran që mundet me pas pasoja, edhe ashtu ka qenë edhe mbetet, përveç flutrës që e ka ndryshu në krah, e ka si tatu tre në tjerët. A ka shtukit? Freda përre ke hekrin sa është në zeta, bëdin? Unë e vetëm i uroj sukses edhe kam qef mi pan të akim, të shohu që si dhe që ka do të... Parin drejta në gjonë. Dhe material në rysë. Dash? Po, valen në shtje dhe është pak herët, po prap se prap. Da. Ka shumë e unë i uroj sukses. Po kisha pas sukses, tarë shumë dhe kalunet, shkunet, majten, jo sukseset qkurt, apo kuptën, jo vetëm mask. Maskat mi hek, me kalzu realitetin se qka po ndjene, qka po ndjene. Ja, kina njetë tash me hek, më shku mi a fut dopë. Jo maskat me i kapin, maskat. Po, pëdi, ato të bardhën, tapë më shtyrë, se të zime i mëna, dhe. E kam njetë për me hek, edhe më shku mi a fut dopë, të kësë qëto. Masarani, të gjithë ju... Po që po kuptohë, shka po kuptohë, s'ka një dhe, pa jamë. Mos harani, të gjithë ju që dëni me qenë pjesë e këti emisioni, aplikoni në këtë numër të telefoni, dërgani mesaj, ju kontakton dikush. It's my love, kemi fillu, do të kemi shumë njohuri, takime, debate, temat, nxeta, rrëth dashuris, rrëth qëshëris, rrëth rinis, rrëth raporteve, mashkull femen e kështu me rap. Aplikoni, bëhuni pjesë It's My Love. Dirin i avë nashme, e luim frejtën të kesh.